bisedën me median zoti Paloko, ndërkohë që tani do të shkojmë brenda në kuvend sepse ka nisur seanca plenare. Kur analizon dhe shikon që para dy ditësh u mbyll një proces më i turpshëm në historinë e Shqipërisë për sa i përket të ashtu quajturve procese zgjedhore. Ditën e diel me datë 14 maj në Shqipëri nuk kishte zgjedhje. Në Shqipëri thjesht kishte një proces votimi. Ditën e diel ju konfirmuat se këtu nuk ekziston një qeveri demokratike si kundër se duhet ketë në çdo vend me demokraci të konsoliduara. Por në Shqipëri dita e diel konfirmoi se ka një regjim narko-regjim. Në Shqipëri u tregua ditën e diel se via ndarse mes partisë pushtetit dhe shtetit nuk ekziston. Në Shqipëri parti shtet ishin të gjithë krim, para krimi, para korupcioni, para droge, shërbim informativ, polici, ushtri, të gjithë ishin garnizon i partisë socialiste për të blerë, për të vjedhur, për të dhunuar, për të terrorizuar dhe për të përçudnuar procesin e quajtur zgjedhor, vetëm me i kusht që rilindja të merrte 100% të pushtetit. Pra, banda e quajtur a qeveri, ditën e diel shkojnë në zgjedhje me një moto: të gjithë pushtetin sovjetëve. Nuk kishte gjë më të nevritshme, nuk kishte asnjë arsye që të ndodhte në Shqipëri një gjë të tillë. Por pse? Sepse kjo tregon mentalitetin. Edi Rama dhe kjo qeveri ka një mentalitet obskurantist. Nuk kishte imagjinuar ndonjëherë që kryeministri do thoshte po votuat opozitën, do t'ju lëm pa ujë, pa bukë dhe pa drita shqiptarve. Kjo gjë kalon kufit edhe të njerëzores, se po të politikes. Jeni duke quar Shqipërinë në skajet e të pamundurës për të duruar. Jeni duke u thonë shqiptarve që ne ju shkenim dhe ju konsiderojmë si vëmje. Këto mekanizma që keni përdorë, i përdorë vetëm mafia. Nuk ka vend në botë që përdorë instrumenta të tillë, kriminal, antiligjor, një pushtet, vetëm për të marrë bashkitë. Elbasani e tregoi qartësisht këtë. Çfarë bëhet në Besh? Të Burgosur, duke votuar nga 3-4 herë, i merrni nga Durrësi, votojnë në Rrogozhin, i çoni të votojnë edhe herë në Besh, vetëm që i gjithë pushteti sovjetëve. Pra ju përfundimisht Edi Rama dhe kjo qeveri dhe kjo rilindje nuk takohet as gjikundi me votën e lirë. Nuk keni ju fare pik takimi me të. Jeni një regjim kriminal dhe bëni gati sepse tashmë do t'ju përgjigjemi siç mund t'i përgjigjesh një regjimi kriminal dhe një bande kriminale. Nuk ka asnjë rrugë tjetër më me ju, nuk ka shqiptar që nuk e provoj. Shkoj kursi euros 109 lek. Jeni vete po. Po kur nuk ka rënë kursi euros në këtë nivel? Po çfarë ishte? Ishin më pakta 500 milion euro të korrupsionit tuaj dhe të krimit që u hodhën. Pse? Për të vrarë votën e lirë. As gjë s'keni s'ju lidh ju me demokracinë dhe me votën e lirë. Ndaj prisni përgjigjen. Përgjigja do të jetë ajo që mund jepet çdo bande, qoftë në pushtet, qoftë pa pushtet. Fjala për zotin Bujar Leskaj, më pas zot Evangjel Dule.